Kosova, shteti më i ri në Europë, njëherësh është edhe vendi më pro-europian në Ballkanin Perëndimor. Edhe pse 5 nga 27 vendet e Bashkimit Evropian nuk e njohin Kosovën, dëshira e kësaj të fundit për të qenë pjesë e Europës shfaqet e materializuar në realitetet të shumta të vendit. Ekonomia kosovare mban euron si monedhë zyrtare. Legjislacioni kosovar mund të jetë ndër më të përshtaturit me ligjet më të përparuara të BE-s. Vendimarrja europiane ka qenë integruar në strukturën shtetërore të Kosovës, përfshi dhe institucionet e sundimit të ligjit. Himni i Kosovës, Ode Gëzimit nga Beethoven, është luajtur në ceremoninë e shpalljes së pavarësisë nga qeveria e Kosovës në respekt ndaj përpjekjeve të Unionit për arritjen e kësaj pavarësie. Dita e Europës është pushim zyrtar në Kosovë. Vetë flamuri i Kosovës është modeluar sipas ëndrrës së Bashkimit Evropian. Megjithatë, kosovarët mbeten jashtë lëvizjes së lirë në Europë. Për ta kuptuar më mirë situatën, kjo është harta e Europës kontinentale dhe këto janë shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Këto të tjerat janë vendet që kanë hapur negociatën e BE-n apo që kanë marrë statusin e vendit kandidat. Dhe këto janë të gjitha vendet ato të zonës Schengen si dhe ato që përmes liberalizimit të vizave kanë përfituar nga lëvizja e lirë. Diku në qendër të gjitha këtyre arritjeve ndodhet kjo njollë e errët. Mirë se vini në Kosovë, vendi i fundit i izoluar në Europë. Se përse qytetarët e Kosovës nuk udhtojnë dot lirisht, për te i pak shteteve të Ballkanit Perëndimor është një dilemë e madhe, e cila e përndjek këtë vend prej shumë vitesh. Bashkimi Evropian nisi procesin e liberalizimit të vizave për Kosovën në janar 2012, 4 vjet pas shpalljes së pavarësisë nga Serbia në vitin 2008. Në mënyrë të përsëritur nga viti 2018, Komisioni Evropian ka deklaruar se Kosova i ka përmbushur të gjitha kushtet e vendosura nga BE-ja për liberalizimin e vizave. Sot, 10 vjet nga nisja e procesit, Kosova është i vetmi vend në Ballkan që nuk ka përfituar nga lëvizja e lirë. Krasimisht, Mali i Zi, Serbia dhe Maqedonia e Veriut e përfituan liberalizimin në vitin 2009, Shqipëria dhe Bosnia në 2010-ën. Pyetja në duke si profesore me gjasa e mbi thjeshtuar, por ende pa përgjigje përfundimtare, mbetet në fuqi edhe sot, në vendin e fundit të izoluar në Europë. Përse Bashkimi Evropian nuk i liberalizon vizat për Kosovën? Është një miks i faktorëve që ka kontribuar në orën deri në këtë situatë. E para, Kosova ka fillu procesin pak më vonë se vendet e tjera, rrjedhimisht përpilimi kriterëve ka reflektu edhe avancimin e situatës në vetë vend dhe bashkimit evropian, që ka përfunduar në numër shumë më të kriterëve teknike për vendin tonë. Zëvendës kryeministri vëren se konstatimi i Komisionit Evropian në vitin 2018, që thotë se Kosova e ka përmbushur të gjitha kriteret, nuk është përkthyer automatikisht në vendim të Këshillit të BE-s për liberalizimin e vizave. Ka të bëjë me mënyrën e votimit që i delegohet komplet vendeve anëtare dhe ndryshimeve politike që kanë ndodhur në këto vende. Pastaj kësaj shtohet edhe ndryshimi komplet i klimës ndaj migrimit që ka pas krizës së refugjatëve të vitit 2015, që ka zhvendosur fokusin në vendimin për liberalizimin e vizave nga Ministritë e Punëve të Jashtme tek Ministritë e Punëve të Brendshme, të cilët shikojnë pastaj me një lupë shumë më të madhe edhe zhvillimet. Ndër shqetësimet e ngritura nga të ashtuquajturat vende skeptike, renditen migrimi ilegal, krimi organizuar dhe sundimi i ligjit. Sipas bislimit këto shqetësime, reflektonin përvojat jo të mira të BE-s me vende që u është dhënë liberalizimi para Kosovës. Pastaj ka ndryshuar klima brenda këtyre vendeve që ka qenë pak më jo miqësore ndaj migrimit apo zgjerimit më tepër të Schengen. Zhvillimet në ndërkohë që zhvlerësojnë argumentet e vendeve skeptike, Kosova është e dyta në rajon, siç e thatë, për nga numri i vogël i azil kërkuesve, dhe në njëjtën kohë ka përparimin më të madh të shënuar ndonjëherë në rankimin ndërkombëtar që kanë bërë me sundimin e ligjit dhe ka përparim të jashtëzakonshëm në luftimin e krimit dhe korrupsionit. Kjo tregon që ne jemi gati, edhe kemi qenë gati edhe më herët, por tani më mirë se vendet e rajonit të cilët vetëm e gëzojnë lirinë e lëvizjes. Qëndrimet e qeverisë me opozitën kosovare pajtohen mbi faktin se shqetësimet e dikurshme të vendeve anëtare të BE-s ndaj Kosovës sot nuk ekzistojnë më.
Në këtë pikë, çfarë pengon liberalizimin? Mua më duket sikur pyetja një milion dollarësh, sepse përmendën shumë arsye, siç kanë të bëjnë me kemi humbur momentumin, për shembull, sepse ta zëm thuhet që në të kaluarën kemi pas një momentum cilin nuk e kemi shfrytzuar mirë. Arsye tjera të cilat përfshin frika nga ana e Bashkimit Evropian se mbase një numër i madh i qytetarëve të Kosovës do ta lëshojnë vendin në momentin që vizat heqen. Arsye të tjera të cilat ndërlidhen me procesin e ripranimit ose reintegrimit dhe më e keqja do të thosha një tendencë ashtu jo publike për të lidh procesin e liberalizimit vizave me procesin e dialogut. Unë do të thosha asnjëra prej këtyre arsyeve nuk qëndrojnë. Mikiqi, e cila drejton Departamentin për Integrim në Lidhjen Demokratike të Kosovës, është e bindur se nuk ka mbetur asnjë motiv real për bllokimin që po i bëhet lëvizjes së lirë të qytetarëve të Kosovës. Jo vetëm vetë që nuk mund të artikuloj një arsye. Po jam shumë i bindur që asnjëri nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian nuk mund të artikuloj një arsye e cila ka sens. Do thot, nuk është që po kërkohen kriteret të reja, nuk është që po vlerësohet zbatimi i kriteret të vjetra, me qenë se Komisioni po insiston që kriteret vazhdojnë të zbatohen në gjitha nivellet, por në të njëjtën kohë nuk po ndodh asgjë sa i përket vendimarrjes së ministrave të shteteve anëtare. Kjo nuk është çështje që ka të bëjë me Kosovën më, me që organi implementues i Bashkimit Evropian, qeveria e Bashkimit Evropian, Komisioni Evropian ka konfirmuar përmbushjen e këtyre kriterëve. Nika, i cili më parë ka shërbyer edhe si ambasador i Kosovës në Bruksel, konfirmon se bllokuesit e procesit ndodhen në Këshillin e BE-s. Duke mos dashur që të vëmë gisht në një ose tjetrin, ka një numër të shtetësh të cilët për shkak të çështjeve të tyre të brendshme nuk kanë lëvizur në procesin e vendimarrjes për vizat e për Kosovën. Është një ndër procese që unë konsideroj që institucionet e Republikës Kosovës e kanë trajtuar vërtet me seriozitet dhe janë munduar që t'i plotësojnë gjitha standardet dhe kriteret dhe një gjë e tillë konsiderojmë edhe ne si shoqëri civile që vërtet është arritur. Logja nga grupi për studime politike dhe juridike shton se raportet e vlerësimeve të shumta ndërkombëtare e paraqesin Kosovën për një sër treguesisht të paktën në të njëjtat nivele apo më mirë sesa vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Nuk i ka bërë nder as Bashkimit Evropian as Kosovës kjo bllokadë. Konsiderojmë që është qëndrimi më i ashpër dhe më i padrejt që vërtet Bashkimi Evropian ka mbajtur ndaj ndonjërit nga vendet e Ballkanit Perëndimor. Këshilli i Bashkimit Evropian, i njohur dhe si Këshilli i Ministrave të BE-s apo thjesht Këshilli, është një institucion me fuqi të madhe dhe të drejtë vetoje. Ndër ngjarjet e fundit të këtij institucioni që supozohet të funksionojë sipas parimeve dhe vlerave evropiane, ka qenë edhe vetoja e gjatë e Bullgarisë ndaj Maqedonisë së Veriut. Në thelb, ky e fundit duhet të ishte dorë nga identiteti kombëtar dhe praktikisht të pranonte se ishte bullgare. Pas një lobimi të gjatë të vështirë nga institucionet e vendet e BE-s, Maqedonia e Veriut bashkë me Shqipërinë, gjithashtu e bllokuar nga vetoja bullgare, hapën negociatat në fund të muajit korrik 2022. Në të njëjtin këshill, prej të paktën 10 vitesh, mbahet peng liberalizimi i vizave për Kosovën. Vetoja më e zëshme sipas eurodeputetëve gjerman dhe përfaqësuesve kosovar është ajo e Francës. Përmes postës elektronike, dy CNN kontaktoi në mënyrë të përsëritur ambasadën franceze në Prishtinë, ku kërkoi informacionet për qëndrimin e Francës mbi liberalizimin e vizave për Kosovën. Nuk pati përgjigje. Bllokimi francez duket se u ka sosur durimin jo vetëm profesorëve të Kosovës, por dhe disa prej institucioneve dhe zyrtarëve të Bashkimit Evropian. Është vështirë të thuash një gjë të re, edhe është vështirë të dëgjosh një gjë të re nga zyrtarët e Bashkimit Evropian lidhur me procesin e liberalizimit vizave, sepse kjo është aq evidente, aq e vonuar, sa që besoj shumë shpesh edhe atyre ju vjen marre që nuk kanë ndodhur ende. Është e pa drejt që vendet anëtare e vazhdojnë një politikë të mos vendimarrjes. Tani ne jemi 4 vjet pas
raportit të Komisionit Evropian. Kjo është periudha më e gjatë që një shtet e ka kaluar në këtë situatë dhe është e bërë pa kuptim të mendojmë që ekziston një proces i liberalizimit të vizave, sepse procesi nuk është duke prodhuar asgjë. Realisht, ne ishim edhe në Paris edhe në Hague, si shoqëri civile, për të avokuar për këtë proces dhe për të hapur diskutimin e këtij procesi, po në përgjithësi situatës me në një farë mënyrë kredibilitetin e Bashkimit Evropian sa i përket të ardhmes evropiane të Ballkanit Perëndimor vizavi luftës në Ukrainë. Dhe ne ndëgjuam dhe nga ata, si që kemi ndëgjuar nga institucionet tona, që institucionet e Republikës Kosovës u janë afruar atyre dhe kanë kërkuar që të adresohet çfarë do brenge, kërkese, apo pak knasi që mund të kenë në këtë proces. Dhe më duket sikur që brenga publike nuk kemi, por që procesi ende nuk po ecë tutje. Pra, unë konsideroj që shumë thjesht po mbahemi peng pa drejtësisht. Shpeshherë na është thënë që duhet pritur një palë zgjedhje në një vend të Bashkimit Evropian, më pas që duhet prit një palë zgjedhje në një vend tjetër të Bashkimit Evropian. I pritëm ato zgjedhje, përfunduan, nuk duket se do të ketë zgjedhje do të thotë në këto vendet kryesore të këshillit, por prap nuk ka ndonjë përgjigje. Mbas edhe mund të ketë mungesë konsensusi brenda këtyre vendeve, por e dim nga ato vende që duke të jenë më skeptike, që problemin kryesor e kanë me frikën se një numër i madhë qytetarëve Kosovës mund të alëshojnë Kosovën. Ne jemi një popullsi e vogël. Dhe tjetra, në momentin që qytetarët kanë të drejtën të lëvizin në mënyrë të rregullt, ata do të lëvizin, do të shohin si është jeta në vendet Bashkimit Evropian dhe do të kthehen. Të gjitha ato arsyet të cilat janë dhënë në një kohë, me të vërtet nuk kanë kuptim, as pak, sepse çdo gjë ose kemi një përgjigje për secilën prej këtyre arsyetimeve që janë dhënë. Nuk ka pra asnjë arsye praktike pse qytetarët e Kosovës nuk duhet kenë të drejtën të lëvizin ndjeshëm. Në të shkuarën e fortë largë dhe miqësa të shtyrë nga sotimet e zyrtarëve evropian, Kryeministra dhe President për gjatë qeverive të ndryshme të Kosovës kam përshëndetur liberalizimin e vizave për vendin, diçka që kur nuk u materializua. Sot, për shtetin dhe qytetarët tanë, u hap porta evropiane. Komisioni Evropian dha rekomandimin që qytetarët tanë të mund të lëvizin të lirë në kontinentin tonë të përbashkët. Të nderuar qytetarë, urime liberalizimi i vizave. Dështimet e tilla janë shndërruar në objekt humori popullor në Kosovë, ku në përvjetorët përkatës të këtyre urimeve, qytetarët ndajnë në rrjetet sociale postimet përkatëse nga faqet në Facebook të shtetarëve nga forcat e ndryshme politike. Brenda Bashkimit Evropian nuk ka pas asnjëherë konsenzus më të madh që liberalizimi i vizave për Kosovën është i vënuar, që është shenjë e paaftësisë së Bashkimit Evropian të ofroj atë që ka premtuar, ose të mbaj premtimet e veta, dhe nuk ka pas kur më shumë zëra publik nga nivel të lartë të qeveritare, që tani është momenti i fundit. Ne shpresojmë që këtë radhë edhe vendantare kanë shumë seriosisht, edhe mendoj që pas vendimit që Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë të hapen negociatat, do të ishte një disfot shumë e madhe për vetë Bashkimin Evropian sa për Kosovën, që këtu Bashkimi Evropian të bëjë një hap mbrapa. Në kremtimet e liberalizimeve të ndryshme nuk mbeten pas as zyrtarët e lartë evropian. Federica Mogherini, atëherë zëvendës president e Komisionit Evropian, njoftoi në vitin 2016 se ndodhen në Prishtinë për të festuar liberalizimin e vizave. Por dy vjet më vonë Mogherini përshëndeti arritjen e marrëveshjes së demarkacionit me Malinezi, një kusht politik i pa precedent për liberalizimin e vizave për vendet e tjera para Kosovës. Këtë herë, me një ton më të përmbajtur, ajo tha se Kosova po shkonte drejt liberalizimit. Në të njëjtin vit, Mogherini mbështeti idenë e shkëmbimit të territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. Për fat, ky propozim, i cili sot konsiderohet si një ndër idetë më të këqija për fatin e Ballkanit Perëndimor, dështoi që në gjenezë. Si rjedhoj, ndarja e Kosovës nuk u imponua si kusht shtesë për liberalizimin e vizave për qytetarët e saj. Po ashtu ka qëndrim të qartë që Kosovës
nuk mund t'i kërkon kriteret të reja, për shkak se kjo do të krijonte një precedent rrezikshëm për vetë komisionin, dhe të ndikonte në vetë kredibilitetin e komisionit ka shi vendeve anëtare, dhe po ashtu ka një dakordim që kjo është proces puro teknik dhe nuk mund të vendosin kriteret të reja politike. Zëvendës kryeministri shpjegon se vendet anëtare kanë kërkuar që të njihen me një përditësim të raportit të Komisionit Evropian të vitit 2018, kur u njoftua se Kosova i kishte plotësuar të gjitha kushtet për liberalizimin e vizave. Sipas bislimit, ky përditësim mbi progresin e vazhdueshëm të vendit në përmbushjen e kritereve i është dërguar Komisionit Evropian, i cili raportin përkatës u shpërndan vendeve anëtare. Por vetë humori, apo si se quajë në Kosovë, disponimi i vendeve anëtare mbetet i trazuar dhe i paqartë. Përka që ne si Lidhje Demokratike e Kosovës, jo shumë këtë vit, në fakt kemi inicu një rezolut, e cila ishte në kompetencën tonë, sepse po e them edhe njerë që roli jonë si opozitë është i kufizuar. Inicuam një rezolut në përmjet Partisë Populore Austriake, sepse nuk e kishim të drejtën me qenë se nuk jemi antari plot i Partive Populore Evropiane, dhe në kongresin që umbajt në Rotterdam, muaj më parë, kërkuam mbështetjen e vendeve, partive tona si motra, të vendeve të bashkimit evropian, që ta mbështesin kërkesën legjitime dhe të vonuar, do të thësha, që qytetarët e Kosovës të lëvizin lirshëm. Pam dhe aty hezitimet ndryshme, sidomos nga vendet të tila, si Spanja. Dhe unë them, është me të vërtit përhabi, sepse ne edhim që Serbia është shumë aktive për të penguar Kosovën në qasje në arenë ndërkomtare, antarësim në organizata ndërkomtare, ose edhe në procesin e njohjeve, ose të qënjohjeve të Kosovës. Mirë po, Serbia publikisht nuk është deklaruar kundër liberalizimit të vizave, ma djen nga disa deklarata që janë bën, është përmendur që ata nuk janë në kundërshti, nuk themun që duhet pyetë Serbin, Bashkimi Evropian, nëse duhet liberalizu vizat. Mirë po, nuk kemi pengesat të tila që farë shpeshherë Serbia i paraqet për të pengu Kosovën dhe konsolidimin e shtetësisë së saj. Në përgjithësi, opozita kosovare ka kultivuar qasje bashkëpunuese mbi liberalizimin e vizave, një çështje me peshë kombëtare që i tejkalon interesat partiake. Besoj që ekziston një klim më pozitive në anën e opozitës në raport me liberalizimin e vizave se sa që ka ekzistuar më herët. Do thotë më herët opozita ka lobuar kundër çështjeve të cilat kanë qenë kritike për liberalizimin e vizave, demarkacionin, çështjen e sundimit trenit ligjit etj. Ne kemi vendosur që mos të bëjmë një opozit e cila e dëmton vendin dhe dëmton qytetarin për shkak të disa përfitimeve të vogla ditore. Nuk ka vendim më të prekshëm për qytetarin e Republikës së Kosovës që mund të marë Bashkimi Evropian se sa liberalizimi i vizave. Zyrtarë të ndryshëm të BE-s kanë përsëritur në kohë të ndryshme shqetësimin dhe frustrimin mbi izolimin e papresident të Kosovës. Disa kanë qenë më të zëshëm se të tjerët. Thirrjet nga brenda apo jashtë Kosovës rreth liberalizimit të vizave për vendin e fundit të izoluar në Europë janë pothuajse aq të vjetra sa dhe ekzistenca e tij si shtet. Për shembull, 2 vjet pas shpalljes së pavarësisë në faqen ndërkombëtare të Fondacionit për Shoqëri të Hapur, një artikull mbante titullin Kosova e izoluar në zemër të Europës. Data e publikimit është 10 shkurt 2010. Sot, 12 vjet më vonë, njohin të njëjtat thirrje për të drejtën e lëvizjes së lirë për qytetarët e Kosovës. Fjala e presidentes së Kosovës gjatë samitit të Ballkanit Perëndimor më 23 qershor, një aktivitet që aty për aty nuk prodhoi asgjë për vendet e rajonit në përparimin e tyre drejt BE-s, rezonoi qartë dështimin e Unionit ndaj lëvizjes së lirë të qytetarëve të këtij vendi. Këtë herë nga zyrtarët evropian pati heshtje. Kushtet ishin plotësuar, rekomandimet për liberalizimin ishin stërthën. Përgëzimet dhe komplimentet për arritjet e Kosovës në agjendën evropiane të tejkaluara nga arritjet e reja. Christoph Bender, një drejtor dhe hulumtues në Nismën për Stabilitet Evropian, një nga qendra studimore MNZ për çështjet e sirimit të BE-s, mendon se Kosova po paguan edhe për probleme që të tjerë i kanë shkaktuar në të shkuarën. Well, you have some member states who refer to the high number of Albanian asylum seekers. Now, while it's true that some, or in particular one EU member state, had over years really high numbers of Albanian
asylum seekers. It's important to note that most of these were Albanians from the Republic of Albania. They were not Kosovars. And secondly, this problem is primarily related to the domestic asylum policy and the asylum system of this member state, which becomes also clear when you look at other EU member states, none of which has this problem like this one member state, France, essentially. And of course, you have domestic concerns. You know? You have constituencies which are, you know, not very much in favor of future steps towards EU enlargement. And then you have, you had in, over these past years, you know, you had elections coming up here, you had elections coming up there. And so there was always someone who had some reason not to support visa liberalization for political domestic reasons. We have a particular problem also in the council. While you had many who had nothing against visa liberalization for Kosovo and who supported it in principle, there was no member state who really pushed for it. Bender pranon që politizimi i procesit të liberalizimit të vizave për Kosovën është një problem real. Kosova është përballur me kritere politike të paprecedenta për vendet e tjera. Taulant Hoxha, drejtori ekzekutiv i Fondacionit Kosovar për Shoqëritë Civile, beson se politizimi që është bërë procesit është pengesa themelore për liberalizimin e vizave. Në maj të këtij viti, një muaj para samitit të BE-s me Ballkanin Perëndimor, ky fondacion dhe 80 nga organizatat MNZ të Shoqërisë Civile në Kosovë i shkruan një letër të hapur presidentit francez Emmanuel Macron. Ata i kërkuan Macronit që të zhbllokojë liberalizimin e vizave për Kosovën. Mirë po, ajo që është më e rëndësishmja, si pas me, është devijimi që është bërë këtij procesi, nga një proces teknik, i cili ka qenë dhe është dashur të mbetet teknik, është dizajnuesi i tillë nga fillimi, është ndrunë në një proces politik dhe është duke u përmbyllë plotësisht sikurse një proces politik dhe kjo është pengesa e madhe. Kosova ka përmbushur edhe kriterin shtesë, edhe disa kritere tjera shtesë, po veçanërisht të vlenë ceket kriteri për demarkacionin në malin e zi, i cili u shtua vite pas kur u konsiderua pra që Kosova ka përmbushur kriteret, që konsideroj që më pas e ktheu procesin e liberalizimit vizave në një proces politik. Pra u përdorë si instrument nga Bashkimi Evropian për të kushtuar Kosovën. Ne si GCF kemi reagu qysh në fillim vitit 2012-2013, kur e kemi vrejt këtë gabim logik në qasjen e BE-s, sepse i humbë thelbi i procesit të integrimit evropiane, që është një proces i cili kërkon reforma ligjore, institucionale, ekonomike, politike dhe gjithë shoqërisë, dhe në nështrimi nda një procesi ansor që është dialogu Kosovë-Sërbi, ka qenë një gabim strategjik i Bashkimit Evropian, i cili në faqkurt ka mund prodhej rezultate aty këtu ndë një marveshe më të letë të temave të ndryshme të hapura mes Kosovës dhe Serbisë, por që strategjikisht po tregon që e ka dëmtu shumë procesin dhe po e përsëris, fatkeqësisht edhe politikan tonë, klasa jonë politike, shpesher e ka përqafu këtë politizim të procesit për të fitu disa pëjena momental të politikës ditore, varsisht cila ka qenë tema atyre muajve në debatin publik në Kosovë. Dhe tani më jemi duke i pagu shmimin që të gjithë. Dialogu Kosovë-Serbi, i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, është një proces po aq i vjetër sa i liberalizimit. Dialogu, i cili ka shënuar disa përparime brenda një ngecie të madhe, e ka përndjekur progresin e Kosovës përgjatë viteve të fundit. Sa i përket agjendës evropiane të Kosovës në përgjithësi, duke përfshi liberalizimin e vizave, por jo vetëm në këtë proces, besoj që procesi dialogut Kosovë-Serbi shumë më shumë e ka dëmtu se sa që e ka ndihmu integrimin e Kosovës ose rrugën e Kosovës drejt BE-s. Pavarësisht nëse institucionet e Kosovës, në qeveri të ndryshme, po flasë të 10-15 vitet e fundit që ky dialog është më në spikam, kanë performu mirë ose kesh në reformat evropiane, vlerësimi që BE-a ja ka bërë Kosovës vit për vit është mbizotru nga atë që e kanë quajtur përparimin në dialogun Kosovë-Serbi. Dhe fundit sa i përket kësaj tendencës për ta lidhë me procesin e dialogut, mendoj që është plotësisht e pakuptim, sepse nuk i është kërkuar asnjë vendi, tashmë është bërë një dekadë prej kurse veç Shqipëria, por edhe vende tjera të
të rajonit, qytetarët e vendeve tjera të rajonit kanë fituar të drejtën për të lëviz lirshëm. Kur bëhet fjalë për raportet e BE-s me me Kosovën, me do mos një elefant në dhomë gjithmonë ekziston në formën e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Këto çështje nuk janë të lidhura njëra me tjetrën asesi, asi procese e asi diskutime politike, dhe asnjëherë askush nuk ka thënë që liberalizimi i vizave varet nga progresin e procesin e dialogut, po duke njohur Brukselin dhe vendet atare me do mos një stagnim ose një prapashkuarje në procesin e dialogut nuk do t'jetë pozitive as për procesin e liberalizimit të vizave. Yes, there are those tendencies and you have some politicians in Europe who bring up the dialogue and say there should be progress in the dialogue as well. I think this is very unfortunate and it's also difficult to understand because if, you know, if progress in the dialogue or the dialogue as such is a condition for visa liberalization, why does Serbia enjoys visa-free travel, no? So either or, I think as Serbia already enjoys visa-free travel, the dialogue cannot be a condition for this. I think this would be very inconsistent. Diku në muajin maj ka pas një shkres nga mesadi Ministria Punve të Brendshme të Francës, drejtuar zyrës EAS-it në Bruxelles, ku pyetja ka qenë në rast në qoftë se çështja e liberalizimit vizave do të duhet të ndërlidhet edhe me çështjen e dialogut, dhe ka marrë përgjigje të qartë që këto dyja janë procese të ndara, dhe në fakt çdo lidhje eventuale do të shkonte me këtë sekuencim që liberalizimi i vizave do të mund të kishte ndikim pozitiv në dialog, po jo që dialogu duhet të ketë ndikim në liberalizimin e vizave, dhe mendoj që kjo është një zhvillim bukur pozitiv, për arsye se i shumë zërat eventual që kanë kërkuar ndërlidhjen e këtyre dy proceseve. From here. Fantazma e dialogut me Serbinë shfaqet Kosovës edhe në mënyra të paparashikueshme. Në fund të muajit korrik, kur ekipi i 2CNN ndodhi në Prishtinë për realizimin e këtij dokumentari, tensionet mes dy fqinjve arritën kulmin. Ato që Prishtina e konsideron si struktura paralele të Beogradit në veri të Kosovës, bllokuan disa rrugë kryesore, si dhe pati raportime për të shtëna me armë zjarri në drejtim të policisë së Kosovës. Arsyeja ishte vendosja e reciprocitetit nga qeveria Albin Kurtit mbi dokumentet e udhëtimit dhe targat e automjeteve, pas skadimit të marrëveshjeve të mëparshme të arritura me ndërmjetësimin e Brukselit. Pesha dhe qëndrueshmëria e këtyre marrëveshjeve është vënë në dyshim edhe në të shkuarën nga përfaqësues të politikës dhe ekspertizës kosovare. Madje, në dyshim janë vënë dhe vetë arbitrat e bisedimeve mes palëve. Një aspekt në takimin mbajtur në Bruxelles për zgjidhjen e krizës së re të reciprocitetit vlen për të ilustruar pengesët e Kosovës ndaj çdo arritje në rrugtimin e saj europian, përfshi edhe liberalizimin e vizave. Në të djathtë është presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, kundërshtari kryesor dhe i paepur i njohjes së pavarësisë së Kosovës. Në krah të tij qëndron Josep Borrell, profesues i lartë i Bashkimit Evropian për punë të jashtme, vendi të cilit Spanja nuk e njeh Kosovën si shtet pavarur. Mbi këtij qëndron Miroslav Lajçak, profesues i posaçëm i BE-s për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, dikur ministër i jashtëm i Slovakisë,
vend i cili gjithashtu nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Kur Lajça ku emërua në këtë post, ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi shfaq haptazi kundërshtimin për emërimin e tij, duke pretenduar se shefi i ri i dialogut kishte votuar kundër antarësimit të Kosovës në Interpol. Brukseli me emërimin e tillë të një emisari nga një shtet që nuk e njeh Kosovën ka bërë gabim strategjik. Lajçak është miku im, por është referencë gabuar e BE-s në mes të një procesi të ndjeshëm mes Kosovës dhe Serbisë ta vendos atë. Pse nuk propozohet dikush nga një vend që e ka njohur Kosovën? Thaçi tani po gjykohet për krime lufte në gjykatën speciale në Hagë, një institucion i kritikuar se është krijuar për të gjykuar vetëm kosovarët e etnisë shqiptare për të tilla krime të pretenduara. 4 vjet para se të dërgohej atje, Thaçi kishte publikuar një opinion mbi liberalizimin e vizave për Kosovën. Zyrtar të nivelit të lartë të Komisionit Europian tha një vit më parë që Kosova po përshkon kilometrin e fundit drejt statusit pa viza, dikujt mund t'i linte drejta të pyes se sa i gjatë është ky kilometër. Zhgënjimi i Kosovës me izolimin ndaj lëvizjes lirë mbështetet edhe nga një kontekst historik dhe territorial. Nëse Kosova ngjan vetmuar në Ballkan, izolimi i saj është dhe më i thellë nëse merret parasysh që edhe vendet në skajet e Europës kanë përfituar nga lëvizja e lirë. Moldavia në 2014, ndërsa Gjorgjia dhe Ukraina në 2017. Vetëm Rusia autokratike Vladimir Putin dhe Bielorusia Aleksandr Lukashenkos, e përcaktuar si diktatura e fundit në Europë, kanë mbetur jashtë sistemit të lëvizjes së lirë. Megjithatë, edhe Rusia gëzon të derivon një regjim të lehtësuar vizash me Bashkimin Evropian. Kosova, jo. But then we see that, for example, in June this year, the Council gave a mandate to finish visa liberalization with Kuwait and Qatar, you know, two countries whose problems with democratic standards and rule of law are incomparably higher than Kosovo's. So this makes clear that there is no rational argument against visa liberalization for Kosovo. Në fakt, nga lëvizja e lirë brenda zonës Schengen përfitojnë dhe vende shumë larg Europës. Mbi 60 vende gozojnë liberalizimin e vizave me BE-n. Kështu, shprehja e izoluar në zemër të Europës merr një tjetër kuptim për Kosovën. Por të paktën gjatë viteve të fundit mund të jetë shënuar një farë progresi. I think for quite a while Kosovo had a position of look, this is so unfair. And I think more recently it has moved to a position or to a policy of trying to proactively engage with the skeptics. And I think this is good. This is useful. Because the question eventually is not, has Kosovo been treated unfairly or not? The question is, will visas for Kosovo citizens be abolished in the coming month? Bender vlerëson se kjo qasje e komunikimit proaktiv nga institucionet kosovare, veçanërisht në çështje që kanë të bëjnë me punët e brendshme, ka funksionuar mirë, qoftë me vende mbështetëse si Gjermania, por dhe me ato skeptike siç është Franca. Për më tepër, si asnjë shtet më parë, Kosova ka bërë përpjekje bilaterale me disa nga këto shtete, që t'i adresoj brengat e tyre, në nivel të kryministrave, në nivel të ministrave të brendshëm, ka memorandum e mirë kuptimi të nënshkruara ekstra për këto fusha, vetëm e vetëm, për të vërtetuar që Kosova është e gatshme t'i plotësoj të gjitha kriteret dhe nevojat që paraqiten për të liberalizuar vizat. Fatkeqësisht, kjo nuk u materializu në samitin e qershorit, mirë po ajo që ka ndodhë në qershor, në lajmi mirë, është hera parë që nuk ka pas kundërshtim nga asnjë shtet, nuk ka pas ndonjë arsye të mbetur dhe unë për këtë jam optimist që në 3-4 muaj të ardhshëm me gjatë presidencës çeke edhe mund të mirët vendimi pozitiv për liberalizimin e vizave. There are some indications that this is changing now. You have more countries who in principle raise support, who speak out in favor of visa liberalization for Kosovo. You have more member states who say we have to stick to our promise, because otherwise we also lose credibility. We lose credibility in Kosovo, we lose credibility in the region. This is harmful for the EU as such, but it's of course also harmful that Kosovars don't benefit from visa liberalization. So I think you have a new dynamic, which
Well, I think there is no guarantee for this to work, but let's see. You know, maybe Kosovo's will be in for a nice surprise by the end of the year. Duket sikur të gjithë aktorët me peshë, brenda dhe jashtë Kosovës, janë përfshirë në një fushatë të gjerë mbi rritjen e presionit pozitiv mbi të ashtu quajturat vende skeptike dhe për t'i dhënë energji të shtuar garantimit revizjes së lirë. Madje edhe Dua Lipa, ylli britanik i muzikës pop me origjinë nga Kosova dhe gjithashtu ambasadore kulturore e saj, ka bërë thirrje të vazhdueshme për liberalizimin e vizave. Today, Kosovo still faces many challenges. Sot Kosova përballet me sfida të shumta. Dhe shpesh është brezi i ri ai që mban barrën më të rëndë. Të rinjtë kanë të vështirë të gjejnë punë, ndërsa mundësitë pengohen nga kufizime që e bëjnë të vështirë udhëtimin për punë apo kënaqësi. Pasi plotësuam të gjitha kriteret, Komisioni Evropian rekomandoi liberalizimin e vizave për Kosovën më shumë se 3 vjet më parë. A nuk mendoni se ka ardhur koha që ta bëjmë realitet? Ndërkohë, është zhvillimi i Kosovës si paguan çmimin e lartë të këtij bllokimi politik. Janë qytetarët e saj që përballen me pasojat e këtij izolimi të gjatë. Shumë pasoja, në rrafshe të ndryshme. Në qoftë se shohim në çështjet e biznesit ose marrëdhënieve ekonomike, ka pengesa shumë të mëdha për lëvizje të njerëzve si për të takuar pal tjera potenciale për të bërë biznes, si për të thuar në takime, si për të dërguar malra, sepse procedurat për të marrë viza janë shumë të vështira, ka shumë vonesa deri sa të vjen mundësia për të marrë një termin për vizë. Kemi parasysh po ashtu që mos liberalizimi i vizave dëmton kryesisht bizneset, dëmton qytetarët të cilët duan të lëvizin në mënyrë të rregullt brenda Bashkimit Evropian, dëmton studentët ose profesorët të universiteteve cilët kanë vështaja duan të jenë pjesë programeve të ndryshme të shkëmbimi. Ron Gjinovci, veprimtari i shoqërisë civile dhe drejtuesi një emisioni në Kosovë, refuzoi live në programin e tij takimin e vonuar për vizë nga ambasada e një vendi evropian. Procedura, të cilat zgjatën 45 ditë, te kaluan edhe afatin kur ati duhet të ishte jashtë vendit për të ndjekur me fonde personale një shkollë verore në Itali. Në fakt, unë kur e kom bo publike që po e refuzoi terminin e ambasadës italiane përmes një paraqitje publike, disa njerëz më kanë shkru edhe mi kanë tregu dëshmitë e tyne që ata janë të prit prej për shembull muajit mars ose prill për një gjë të njëjtë dhe kanë marrë terminin në korrik. Njerëzit që vendosin përfundimisht me shku me studiu ose me vizitu një vend evropian, ata dhe ja dalin disi, nëse pranojnë me kalu në përkrejt përshtrimin që duhet me kalu, duke fillu nga një termin që të caktohet kur dën ambasada, pastaj pritja në rend para zyrës ku ndodhët ambasada, personeli i sigurimit komplet i pasjellshëm, dhe më thonë nëse dikush pranon me kalu në përkrejt këto, edhe e merë vizën me kostën që kaloni poshtrum në për këtë proces, mirë po për shkak se ekzistojnë krejto dhe për shkak se qytetarët e Kosovës i din krejto pengesa, e kom përshtypjen që pengesa ma madhe është që ata nuk mendojnë fare me shku jashtë vendit. Edhe kur shohin shanca për me shku me studiu jashtë ose me bë diçka jashtë a Kosovës, e para që të vjen mendje është, ja, si a vlen, ka me marrë shumë kohë për me u përgatit për me shku. Si pas Gjinovcit, janë të rinjtë ata që paguajnë çmimin më të lartë të regjimit të vizave. Të rritë që refuzohen dhe kryesisht refuzohen, sepse 45% të rive në Kosovë, pra nën moshën 25 vjeçare, janë të papunë. Pra i bje gjdo i dyti, si pas të dhenave zyrtare të shtetit, që i bjen që të rritë e kanë gati se të pamundur me e binda ambasadën për mi adhon vizën, sepse nuk mujnë me e dëshmu që ata nuk do të qëndrojnë atje dhe do të kthejnë prapë në Kosovë. E kjo pastaj ka pasojë të jashtëzakonshme, jena një vend ku 75% e popullsisë është nën moshën 35 vjeçare e re, ndërkohë që jemi vend i izoluar. Egzon Arifi, student në Universitetin e Prishtinës, ndon se edhe i punësuar e ka gjithashtu të vështirë që të sigurojë një vizë për të udhëtuar në Europë. Tash jam në studime në Universitet të Prishtinës, edhe njëkohësisht jam edhe duke punu. Nuk kam qenë në një vend zonës Schengen, por më është frumë mundësia në përmjet trajnimeve ndryshme
po fatkeqësisht për shkak të procedurave gjata dhe të lodhshme për aplikimin për vizë, e ju çdo herë edhe të suksesshme nuk ka mundi edhe me marrë pjesë. Fatkeqësisht ju, mundësit për me dalë në zonat vendin Schengen është shumë e kufizume dhe ju shumë njerëz ose personat moshës time nuk e kanë këtë mundësi. Ndër gjitha vendet në rajon, unë mendoj se Kosova dhe rinia e Kosovës është një ndër vendet që mbështet më shumë te Bashkimin Evropian, edhe është e padrejt pjesa ku nuk kemi çasje tek liberalizimi i vizave dhe qarkullimi i lirë. As nuk arrim me pa kultura të tjera dhe kjo ndikon mandej në një mentalitet të njerëzve që shumë më i mbyllun. Kjo ndikon që një pjesë e madhe e të rive me pasi opcion prerin e religionit, një pjesë tjetër prerin e grupeve tjera që mujnë me qenë me intenca ekstremiste, sepse të rritë kanë nevoj me shfrytzu energjinë vetë. Pa mundësia për të dalë në për këto zona, ka shkaktuar që rinia të ketë disa mangësi. Për shkak se nëse është liberalizimi i vizave prezent në Kosovë, atëherë të rritë kanë edhe mundësi më të shumë ta për me kanë në kontakt me kultura të reja, me fitu një ori të ri, edhe veti të reja, cila do të ndihmonin shumë në të ardhmen e tyre. Si pas Eurostatit, Kosova ka numrin më të madh të popullsisë në moshë të re në Europë. Ky faktor kombinuar me aftësinë digjitale dhe njohjen e gjuhëve europiane me thekste gjermanishtja, kanë pasur një ndikim domethënës në zhvillimin e sektorit të teknologjisë së informacionit. Në këtë drejtim, Kosova spikat ndër vendet udhëheqëse në Ballkanin Perëndimor. Dhe të paktën në këtë sektor, lëvizja e lirë shpalos një tjetër dimension. Na si Kosovë, si sektor, ma specifikisht, na veç jemi në Evropë, po jemi në këtë botën virtuale. Pra online, remote, sidomos pas kohës Covidit, kjo ka kalu në normale, pra ka shumë kolegët mi që bujnë biznes me Evropë, me Austri, Gjermani, Zvicër, Angli, bile bile dhe në Amerikë, të cilët ofrojnë shërbime të sofistikume, të rëndësishme në zhvillimin e platformave të ndryshme në përmjet internetit. Sigurisht që kjo dështë ishte shumë fesh ma e mirë, ma e madhe, po të kështë e qenë liria lëvizjes për me shku me përjetu, me po, me mësu, me shiju, edhe mu taku me njëzë. Kur e din që ti ki potenciale dhe ki mundësi mu zhvillu halo ma shumë, edhe kjo bariera administrative e totalisht e paligjekshme ta blokën ty mundësin me shku me lëviz. Jashtë realiteti digital në këtë botën tjetër me pika kalimi kufitare dhe zyra konsulore, liria kibernetike zvëndsohet nga kufizimet administrative. Kum pas një rast për një vizit në Evropë, isha i ftuar si mysafir në konferencë me OSBE-n, pra ishte ftesë zyrtare e Ministrisë Punëve të Jashtme të Austrisë, ma ka një vizën 4 ditë. Në krejt që ajo procedurë për mi kriju dokumentat, me ta e vizën 4 ditë për me shku me folë për punën e medjave online. Ta është bëjë me ndë kur dikuj tjetër cili nuk ka ftesë për Ministrisë Punëve të Jashtme i bëhet diçka tjetër. Po, kjo është realiteti, kjo është që ka ndodhë dhe sarë të aplikojmë për vizë, i lypim të gjitha zotrat e mund shumë për mua u lutë më në ebë vizën. Une, për shemë, personalisht, i kam mundësit me marë pasport Macedone për me uhtu, po të qysh djeri nati për shkak se është një copë dokumenti që ta ebë të drejten për medalë dhe me shku me bo punën që e bëmë. Canasi përbën një rast të veçantë në krenarinë e tij, kur refuzon mundësinë e pajisjes me pasaportë të një vendi fqinj për të udhëtuar lirisht. Gjatë dekadës së fundit, mbi 700 shtetas kosovar kanë përfituar pasaportat e Shqipërisë përmes dhënies së shtetësisë së nderit nga presidenti i Republikës për persona që konsiderohen se përbëjnë interes të veçantë. Një ulumtim nga Birn gjeti se kjo praktikë, shpesh kontroverse, ka mundësuar shpërblimin me pasaportë shqiptare për njësër politikanësh, familjarë të tyre, si përmarrës, artist dhe të tjerë. Këtu mund të përmenden dhe familjarë të ish president Hashim Thaçi, Bexhet Pacolli, si dhe ish kryeministrave Isa Mustafa dhe Ramush Haradinaj. Edhe në barazinë e pakëndshme që imponon izolimi, disa janë më të barabartë se të tjerët. Por, pavarësisht këtyre kufizimeve, Kosova ja ka dalë të krijojë një sektor si përmarrës të zhvilluar dhe dinamik. Rinia jonë, kompanitë cilat operojnë Kosovë, kanë mundësi me ofru shërbime dhe kanë mundësi me ofru punë edhe jashtë Kosovës. Edhe me qenë një vetëm konkurent, mirë po me qenë edhe lider në plët fusha. Këto e them me plët vetë besim, sepse kam pa. Ibrahimi flet edhe nga përvoja personale.
A i drejton një kompani që operon në sektorin e energjisë, me shërbimet të cilat i eksporton edhe jashtë Kosovës, deri në Afrikë. Por Ibrahimi, sot si përmarrës dhe dikur luftëtari ushtrisë shërimtare të Kosovës, njihet edhe për diçka tjetër. Ai është autori i dizajnit të flamurit të Kosovës, i njëjti që valvitet mbi institucionet e vendit dhe që ngrihet lart në triumf sa herë që sportistët kosovar fitojnë medalje të arta në garat ndërkombëtare. Ky dizajn u përzgjodh mes 1000 punimeve të dorëzuara në një konkurs ndërkombëtar. Ibrahim shpjegon se kriteret përjashtonin çdo ngjashmëri me flamurin kombëtar, ndaj ai ndoqi një aspirat tjetër për ta projektuar mbi flamur. Pse zgjodhet Europa si tem? Shiqoni, Kosova, edhe vendi, rajoni, gjeografikisht i takojnë Evropës. Edhe janë ma pro-evropian se disa shtetet që janë antartë barabartë bashkimit evropian. Aspiratat tona edhe mentaliteti jonë i përket botës përëndimore dhe evropiane. Në dizajn janë mishru ose janë paracit shumë gjera. Thonë edhe aspiratat edhe mentaliteti i vendit edhe i qytetarëve të Kosovës që janë pjesë Evropës. Por që nga viti 2008, kur ky flamur valoi për herë të parë si simboli Kosovës së pavarur dhe deri më sot, ai vetë dhe bashkëqytetarët e tij nuk gëzojnë lëvizje të lirë. Edhe pse ky flamur flet për Europën, për dëshirën e Kosovës me qenë pjesë e BE-s, ende sot qytetarët e Kosovës nuk kanë mundësinë të lëvizin lirisht. A ndiheni i trashëguar nga kjo? Them drejtën, jo pak po shumë. Edhe me plot gojë ose me plot me mendim them që Kosova edhe qytetarët e Kosovës janë populli më i diskriminuar në Evropë. Që bukur një kohë për arsyen se na jetojmë në një formë geto, vetëm qytetarët e Kosovës. Arsyeja pse nuk na zhdon liberalizimi moj me thanë që është politike. Absolut nuk ka kur pararësye tjetër. Parimi lëvizjes së lirë, një nga shtyllat e vetë ngrehinës europiane, mbetet pika qendrore e kërkesës llogarisë dhe presionit nga shoqëria civile, qytetarët e Kosovës, qeveritë e saj, si dhe nga vetë disa prej institucioneve të BE-s. Por fakti kryesor është që Kosova është ndër vendet e pakta të rajonit që është duke bë tranzicion demokratik të pushteteve, e sidomos pas zgjedhjeve të 2021 se ka ndryshuar komplet gati se klasën politike, çfarë shembulli më të mirë mund të jep demokracisë. Unë bes me shpresë që një gjë e tillë të ndodhë, po deri sa që në shkrimet përfundimtare, vërtet kam humbur shpresën, kam humbur në një farë mënyrë guximin të shpresoj. Kosova shënon dhe mbështetjen më të madhe për Bashkimin Evropian me një nivel të jashtëzakonshëm përkrahje prej 92% të qytetarëve të saj. Statistikisht ajo mbështet BE-n më shumë edhe se vendet e saj anëtare. Teknikisht në këtë kontekst, Kosova rezulton më pro-europiane se sa vetë Europa. Dhe pavarësisht këtij izolimi të madh, zhgënjohet e vit pas vitshme dhe shpresës së tradhtuar, në Kosovë është e pamundur të mos përjetosh një energji shpresdhënëse. Vendi më i ri në Europë, me moshën më të re në kontinent, është edhe ndër më optimistët në planet. Kjo është fuqia transformuese e rinisë që me ëndra të reja dhe aspirata të gjalla kërkon të vendosë fatin e vet, këmbgul të shkruaj historinë e saj. Kosova mban edhe një faqe tjetër të kësaj historie. Është ajo e luftëtarëve që një ditë vendosën të ulin armët dhe skicuan ëndrën e vet europiane.